Pas mbledhjes së qeverisë mbi masat që vendi ynë ndërmerr për virusin korona, nga dita e sotme deri në datë 3 prill, ministre e kulturës Elva Margariti për Report TV flet edhe për masat që do të ndërmeren për sa u përket pezullimit të aktiviteteve kulturore. Ne po evidentojmë në kalendarin ton cilat do të jenë ato aktivitete të cilat duhet të ndërpriten deri në datën 3 prill. Kuptohet koncertet dhe konferencat, ato aktivitete të cilat ka një numër të madh pjesëmarrësish, nuk është e drejt ose nuk është në vëmendjen e ministrisë që të ecin përpara. Ne gjithashtu do shikojmë dhe hapasapi disa aktivitete të tjera, siç mund të jenë për shembull prezenca e të moshuarve në sallat e leximit në bibliotekën kombëtare. Institucionet e kulturës nuk do të mbyllen për administratën, ndërsa do të shtohen masat e higjienës prej tyre. Ndërsa nuk kemi raste në administrat të personave që shfaqin simptoma, nuk ka pse të ketë absolutisht panik. Duhet patjetër që duke filluar që nga administrata, duke filluar që nga ne vetë, të krijojmë sa më shumë një komunikim për mos përhapjen e panikut. Edhe nuk e mendoj të gjykushme që të ndërpritet puna në administratë. Kostoja financiare edhe në këtë fushë me sa duket nuk do të rëndoj vetëm në shitjen e biletave. Kuptohet kemi kosto që nuk lidhen vetëm me mos përfitimin e biletave, por dhe kontrata tashmë të lidhura që duhen respektuar. Margariti flet edhe si koordinatore e projektimit të rindërtimit për masat që do të ndërmere në këtë drejtim. E vetëmja gjë që do ndryshoj është që planet të cilat për prezentoheshin në përmjet dëgjesave publike, për momentin nuk do të zhvillohen në këtë lloj mënyre. Planet e detajuara, planet e detyruara, vendore në bazë të zonave, 26 zonave të miratuara, tashmë një pjesë për tyre janë miratuar, sot miratohen një pjesë tjetër e madhe, grupi i dytë. Ministre e Kulturës në fund ka një mesazh sensibilizues edhe për mbështetjen që në këto momente duhet të japin artistët. Mos panikosja, edhe vetë artistët mendoj që me forcën dhe me energjinë e tyre duhet të jenë një grupim i mirë për të kaluar një mesazh pozitiv të gjithë personave të cilët ndoshta shikojnë në këtë moment një element më shumë stresi në jetën e tyre të përditshme. Në vendin tonë, deri më tani, numri i të evidentuarve që janë prekur nga virusi korona është 2 persona.